Nxënësit e shkollës verore jam shqiptarë të cilët kanë nisur turin disa ditor drejt Shqipërisë, kanë vizituar këtë të shtunë ambientet e radiotelevizionit shqiptar. Ata janë njohur nga afër me historinë dhe kulturën e televizionit. Tetë më dhjetë nxënësit nga shkollat të ndryshme të Italisë të cilët janë bashkuar projektit Agjensisë Kombëtare të Diasporës në bashkëpunim me Ministrinë e Jashtme dhe Ministrinë e Arsimit tregojnë emocionet. Si po të duken ambientet e radiotelevizionit shqiptar? Mirë, më pëlqen. Nga je me origjinë? Durrës. Nga Durrësi. Vjen shpesh me familje në Shqipëri? Po, po. Si të duket Shqipëria? Shumë e bukur. Çdo verë vi me babin dhe mamin dhe motrat në Shqipëri. Duken shumë bukura, s'kam kënë asnjëherë në studio, është kur e mrekullueshme. Jemi me një grup shumë bukur, edhe është një oportunitet shumë emocionale, shumë e bukur. Drejtoresha Mirela Thanasi thotë se kjo vizitë studimore në Shqipëri do t'i shërbejë fëmijëve që të njihen edhe më shumë me historinë, artin dhe kulturën shqiptare. Atëherë programi Shkolla Shqip Jam Shqiptar është një program i përbashkët i Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme dhe Ministrisë së Arsimit, i cili po realizohet në bashkëpunim përsëri nga Agjencia Kombëtare e Diasporës dhe Qendra e Botimeve për Diasporën. Është një program që do zgjasë afërsisht 10 ditë, siç e thatë dhe ju, dhe të përmbajë përveç mësimeve orëve shqip në Tiranë, që do të zgjasë pak më shumë në ditë, do ketë edhe vizita në pika turistike në Tiranë, historike. Ajo që ne po ngulim këmbë është që ne të rrisim jo vetëm atë ndjenjën patriotike, por të rrisim edhe cilësinë e mësimdhënies dhe nxënësit në fund të vitit shkollor të kenë edhe përfituar nga ana didaktike. Është bërë edhe përzgjedhje nxënësve në bazë jo vetëm të aftësive të tyre komunikuese të gjuhëshive, por edhe në bazë të një moshe të caktuar. Shkolla Verore Jam Shqiptar organizohet për të dytin vit radhazi në Shqipëri.